Ndryshe nga sa mund të jetë folur e shkruar për Koli Dromenon, ekspozita e qelur në salonin e bibliotekës kombëtare tregon edhe më shumë anë të panjohura të tij. Edhe pse një ekspozitë e vogël ajo rrëfen shumë për te Mona Lizës së tij, motrës tone, sepse në këto rafte mund të mësoni edhe më shumë për Dromenon, edhe si kineast. Është interesant se është i pari që futi aparatin kinematografik në Shqipëri. Dhe bile në shtëpinë e tij ku ne pozojmë maketin, ai organizoi shfaqjet e para kinematografike në Shkodër. Po është edhe organizatori shfaqjeve kinematografike, bile një libër i kushtohet edhe marrëdhënieve të tij me një kineast austriak. Ekspozita ndahet në tre sektor që e prezantojnë Dromenon si piktor, kineast dhe inxhinier. Seksioni i parë i kushtohet kinematografisë dhe fotografisë. Një seksion i dytë është piktura e Koli i Dromenos. Në seksionin e tretë, në mini seksionin e tretë, na shfaqet Kola arkitekt. Arkitekt i ndërtimeve më të bukura, me cilat edhe Shkodra mburret. Kjo ekspozit vjen në kuadër të 155 vjetorit të lindjes së Koli Dromenos dhe do të qëndroj në hollin e bibliotekës kombëtare deri më 22 gusht.